jemi të sinqert me Allah subhanahu wa ta'ala. Sinceriteti dhe sakrifica lindin fitore. Sinceriteti dhe sakrifica janë që lindin fitore. Do të thotë qëllimet tona të jenë pikspari. Qëllimet tona lojna, hajgarja, ngrërja, epirja, veshmbathja, mos qenë ata shkak që neve të na pengojnë të arritim në qëllimet tona. Se knacit e kësojnë të njoje, shumëher janë që na bajnë që neje të ngecim mbrapa.